doja të evidentoj... A luftohet kështu korrupsioni? Po. Sigurisht që jo. Do doja të evidentoja disa probleme të mbledhjes Gria Qikzëri. Të byros politike të Partisë Socialiste, sot. Sepse në gjante të aman një mbledhje plenjumi partije, problemet janë këto. Së pari, shqiptarët duhet kuptojnë që rezolutat nuk janë akte ligjore dhe nuk kanë asnjë efekt juridik apo asnjë efekt detyrues juridik për palët apo për shtetin. Janë thjesht deklarative. Mi, po do ngrihet një komision kreshnik më pas, që janë një shprehje, vetëm një sekond, ta mbaroj. Janë një shprehje e vullnetit politik. Tani, kush janë problemet që ka rezoluta, ka dhe mbledhja e sotme. Mbledhja e sotme dhe produkti që nxori Partia Socialiste nuk kanë mbështetjen askujt. Së pari, është bërë pa mbështetjen dhe konsulencën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Madje është nxituar që të bëhet para një korrikut që të vijë ambasadori i SBA-s, të cilët nuk mund ta mbështesnin një iniciativë kaq të njëanshme e cila interferon në mënyrë të drejtë për drejtë tek pushteti gjyqësor. E dyta, nuk ka mbështetjen e vetë pushtetit gjyqësor dhe institucionet. Pra, nuk ka një shprehje nga institucionet e drejtësisë që të kërkojnë ngritjen e një komisioni parlamentar mbështet. Së treti, nuk ka mbështetjen e opozitës dhe sipas gjithë gjasave rezoluta e Partisë Socialiste nuk do të votohet as nga Partia Vulës, as nga Partia. Tani Partia. Këtë nuk e dim Kreshnik, se që të jemi sinqert me ty, as rithemelimi as Vula nuk janë shprehur sot për këtë rezolutën, nuk i kam dëgjuar, kështu që janë shprehur se unë i ndjek online dhe të paktën një pjesë e opozitës sapo u deklarua kundër saj. Okej. Okay. Pra, lideri i opozitës Sali Berisha është deklaruar kundër kësaj rezolute dhe kësaj iniciative. Pra, nuk kam mbështetjen as institucioneve, as pushtetit gjyqësor, as opozitës, as faktorit ndërkombëtar. Dhe në këtë aspekt, absolutisht merr thjesht ngjyra elektorale dhe politike. Për sa i përket debatit të brendshëm, kjo i përngjan pak a shumë, donse nuk ka paralele, por i përngjan fjalimit Hashim Thaçit në gjykatën e Hagës, i cili mburre me miratimin e gjykatës speciale, kur votuesit kryesor të atij legjislacioni sot janë në akuzë nga gjykata speciale. Pra, është aq komike kjo iniciativë sa pyetja lind. Tani kjo iniciativë ligjore për të ndihmuar drejtësinë, nga kush do hartohet, nga ata që janë të dyshuar dhe janë në akuzë? Nga drejtësia. Se kanë, po nga drejtësia. Tani, sipas gjithë gjasave, nëse opozita nuk do kishte dy liderët e saj në akuzë, opozita sot duhet ishte në fest. Pse? Sepse kemi një qeverisje të kryzuar nga SPAK. SPAK-u është një iniciativë juridike, është një produkt juridik, është një institucion i cili sot është më i pëlqyeri nga opinioni publik. Pra, si pas gjithë rezultateve, gëzon mbështetjen jo vetëm ndërkombëtarve dhe të opinionit publik. Dhe nuk ka fare nevojë për një support të një konsensusi të njerëzve të cilët duhet të jenë të pandehur nën akuzë pas atyre dyerve dhe praktikisht janë. Pra, se shumica e liderve politik, pra, dhe qeverisjes kryesisë, sepse socialistët janë kryzuar nga SPAK-u. Ata kanë probleme në çdo dikaster të marrin këtë iniciativë. Dhe kjo i përngjan thelbi i gjithë rezolutës. Është në një pikë. Ata kërkojnë që drejtësia të hapet dhe të vendosi ura bashkëpunimi institucional, po ta vini re. Pse? Sepse duan ta nxjerrin SPAK-un nga bunkeri që është futur. Kan humbur kontaktet. Dhe duke qenë se privatisht nuk i takojnë dot, duan t'i vendosin të kontaktet institucionalisht, duke vendosur, le të themi, mbledhje permanente mes këtyre institucioneve kryesore drejtësisë dhe komisionit, pra këtyre deputetëve, filloi pra kontakt shkëmbimi. Pra, duan të rivendosin kontaktit nëpërmjet për ta hapur atë ligjërisht. Unë mendoj që nuk ka asnjë ide të ndërkombëtarëve, përkundazi. Ndërkombëtarët suksesin e tyre e kanë pasur duke izoluar
institucionet e drejtësisë, përfshirë dhe SPAK-un apo GJK-un. Pra madje duke i vënë vend vëzhgim apo monitorim në çdo lëvizje tyre, udhtim, shpenzim e tjerë e tjerë. Pra i kanë vënë në vëzhgim që mos kontaktojnë me persona të cilët mund të miklohen, joshen apo shantazhohen. Okej, okay, pra, e kuptova. Gjithë kjo iniciativë në thelbin e